dielli një pemë të madhe atje dhe ajo. Sipër. Po. Që tjetë pemë a e rilindjes kumanës. Kam filluar më tonë. Unë ambarë. Më tonë të atë djemë që kam vishë për në të manë që kam filluar që të tarë tani bëjnë gjirën e mbas ditës. Para se të erët e bëjnë në kantierë. E kanë këshu si peligrinash tani. Jo shi, kjo fizitore është e gjitha. 433 apartamente gjithsej, 155 vanet individuale, 288 janë palat. Kjo binarë, është pjesë e palatit. Di, po, që palatit. Po. 278 apartamente. Apartamente në palat. Atyria shumë mirë atyria. Zona shtatorit. Zona marfonë. Asi 25 ditë s'kanë godinat që janë ngritë mbi zero këma. Para një se... Shkolla, ha? Po. Shkolla që më mbaruaj. Që më mbaruaj. Në kalema. Aty më tane që më pasollit. Shkolla Ramazani Angozi. Kam filluar dhe qatit. Po, po. Ndjeni? Mirë? Mirë, rastin e Kilit, i qeveria qendrore dhe qeveria vendore o dorëzuan, edhe dollën para qytetarëve tha nuk i ndërtojmë dot të gjitha. Dhe ndërkohë kur dhan shtëpi, e dhan me kredi 40 metra. Po shkon si nëse ishte familja 10 veta apo 2 veta, dhan vetëm 40 metra katror. Ndërsa ne kemi minimalen për 2 banor e kemi 60 metra. Ne shkojmë deri në 110 metra. Po. Për 2 plus 2 prapë frym, po. Jo, po 2 plus 2 frym, po. Pra prindër me fëmijë. Çoballati. Lartësia e pjesës komerciale kërë ministrë është gati 4 metrë, gati. Aspektin e cilësis është punuar me shumë kujdes. Qoftë në projekt, qoftë tashti në fatim. Bukuria e kësaj, bukuria e gjithë tyre është që kanë hapësira fantastike për bashta dhe kanë shumë ajër në disë banesave, midis pallateve, midis godinave. Humana besojnë kur në tarëmën e afërt ka për të referuar, si është referuar Tirana, ku ishë të kryetarë si kryet qyteti me zhvillimin më të shpejt. Humana të jetë qyteti më i ri modern në Ballkan, me ato përmasat vogla, për të orë. Në raport me pasojat e tërmedit, le të temi. Shumë burë dhe të një. 250.000 zënës. Me madhe se sa Kastrioti Derven. Qa të mëjtë ambjente? Ja. Thank you.
është... Jo, të po shikoj punëtorë. Jo, nuk është. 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 E ke për rekonstruksionat e, për supo. Parcelën e kulturës bujësore të mbjellin vetë, të shikojnë proceset, kënë lidhë me tokën, se mirë digitale mirë, po toka është toka. Janë që të bëjë kryeministë, që e gjithë ma se këtani të zonës, ma ta shkollës, janë dy terene sportive shumë më dhaja dhe një park, është edhe pjesa e qendrore, që janë fush futbolli, fush basketbolli, që ka hapur, pas në parkun qendror të zonës. Që janë gjithë në shkollë? Dhe pikërisht, se që në masetene, janë planifikoj që janë në shërbim dhe të komunitetit dhe të shkollës. Perfekt. Në Laç, po.